Vala e rritjes së çmimeve në vend ka preku me mira qytetarë të cilës i sigurojnë të ardhurat e tyre nga një rrogë minimale. Rritja e çmimeve është thirrur në shumë produkte apo shërbime, duke bërë që shumë qytetarë me vështirësi të sigurojnë jetesën e tyre bazuar vetëm në nevojat minimale, siç janë të ushqyerit apo të veshurit. Megjithatë, në këtë prag dimri, rritja e çmimit të gazit nga 40 në 90 lekë për familjet që ngrohen e gatuar me gaz sjell vështirësi për përballimin e jetesës. Kategoria më e prekur e këtyre ndryshimeve në sferën ekonomike duke se vazhdojnë të mbeten pensionistët. Për kamerën e televizionit ton, ata u shprehen se është e vështirë jetesa me rritjen e çmimeve. Katastrofë madhe. Ja, për shembull, pensionist. 98.000 lekë mor. Ç'do të bëj? Edhe nga do jashtë me bidon e ujë, më ndjen me botania. Ç'do të bëj? Çfarë mendime kemi? Pensionist jemi, 70.000 lekë ha marrim, si ja përvallojmë dot. Ku të shkojmë? Ushqimet era të ngritura, neve kleq ngrohemi me gaz, nga të vëmë, nga të lumosemi. As pension të ngritur, të paktën të ngrishe pensioni me që ngrinë të shmimet. A hajtë një kile vaj 2500 leka, atë nuk janë as kile. Po tani që po vjen dimri dhe gazi është rritur, si do ja bëni për të ngrohur? Si do t'ja bëjmë të vdesim më mirë në qemi nga 70 vjetë dhe kjo do bëhet, se ne me gaz ngrohemi. Shpirtin fajë dhe bledhe menjen. Janë rritë. Qeveria nuk ka menen kë poble, ka menen me urua njënin me tjetin. Ish njënin me tjetin. Por poble nuk mendojnë, në prezojnë s'kemi... Po as 70.000 lek pension morë. Si e dhe të ju? Po jam drunë lirë 70.000 lek. U 70.000 lek morë pension, 70.000 shko se e keme të rëgurë 58.000 e ke tahut, 70.000 dushkur. Dhe morën borë që të bëjmë? Me një punëtar që me 150.000, si dhe ja del një persona, le di Rama, se s'po e takoj, mos bëj grada qelën tjera nga 25 kaq, pensionet në rrëllë para. Edhe pse jemi në vitin 2021, një pjesë dërmuese e pensionistëve dursak me vështërsi të madhe e përballojnë jetesën.